Ky është Arben Bozhiqi nga pajova e Peqinit, banues në Tiranë, i cili u vu në pranga pasi akuzohet se ka vjedhur mbi 3000 adresa të rreteve sociale të shqiptarëve apo edhe të huajve. 20 vjeçari u arrestua pas 6 muajsh hetime nga sektori i krimeve kibernetike në drejtorinë e policisë së kryeqytetit. Një ndër akuzat që rëndojnë ndaj të riut janë shantazhet nëpërmjet rreteve sociale, pasi Bozhiqi kishte mbi 11 profile në Facebook me të dhëna të rreme të marra nga adresa të hakeruara. Në këto profile, policia gjeti foto intime të vajzave të ndryshme, disa për të cilave dyshohet se kanë qenë minorene në kohët kur këto foto janë realizuar. Sipas uniformave blu, 20 vjeçari kishte arritur të vithe mbi 1200 adresa e-maile, mbi 400 pasuorde për adresa të ndryshme të rreteve sociale dhe mbi 100 adresa të faqeve të ndryshme të Facebookut. Një nga mënyrat që përdorte Arben Bozhiqi për të thyer kodin e sigurisë të rreteve sociale dhe të e-mailet ishte klonimi pasuordeve nëpërmjet klikimeve, ndërsa programet i blinte online kryesisht nga hakerat rus. Mësohet se i riu e shtronte aktivitetin e tij kriminal për më shumë se 6 vitesh. Gjatë seancës së marrjes në pyetje, hakeri ka pohuar se vjedhjen e parë të një adrese të Facebookut e kishte arritur kur ishte në moshën 12 vjeçare.